Ngjarjet e fundit në seancën plenare kanë sillë reagime të forta ato të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe shefit të delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Përmes një deklarate, ambasada amerikane theksoi se akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vënë në procesin demokratik. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është thellësisht e shqetësuar për shkatrimin dhe forcën e shpalosur në Parlamentin shqiptar të hënën. Akte të tilla dëmtuese dhe potencialisht lënduese nuk kanë vënë në procesin demokratik. Nxisin të gjitha palët e përfshira të ushtrojnë vetëpërmbajtje, të angazhohen në dialog konstruktiv dhe të përfaqësojnë vlerat e respektit dhe qytetarisë. Mbështesim diskutimet paqësorë dhe bashkëpunuese lidhur me negociatat dhe antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, si dhe do të vazhdojmë të qëndrojmë krah institucioneve shqiptare teksa punojmë për të sjellë Shqipërinë më pranë Bashkësisë Euroatlantike. Me tensionet dhe zjarrin në Kuvend nuk pajtohet as i dërguari i Brukselit zyrtar në Tiranë, ambasadori Silvio Gonzato tha se pakënaqësi duhet të shprehen në mënyra të duhura, por asnjëherë duke përdorur dhunë. Është për të ardhur keq që për një çështje tjetër disa përfaqësues të opozitës përdorur mënyrën që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në Kuvend. Nuk është kjo mënyra për ta shprehur mendimin. Në një demokraci funksionale si Shqipëria, pakënaqësi duhet të shprehen në mënyrën e duhur e nuk duhet të përdoren dhunë apo dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin. Deputetët e Kuvendit duhet të kenë mundësinë që të përmbushin rolin e tyre në siguri të plot, të ulin tensionet e gjithashtu të shmangen sulmet.